Është 30 herë më i fortë se limoni, është 30 herë më i fortë se hudhra. Le ta zbulojmë se çfarë është. Vret bakteriet dhe kërpudhat, forcon sistemin imunitar, mbron shikimin, madje lufton kancerin dhe mbron trupin nga kjo sëmundje. Përgjithsisht që të gjithë e kemi këtë bim në shtëpit tona, por askush nuk e kishte zbuluar deri dje. E dini se për çfarë bime bëhet fjalë? Tani po ja u them, sepse është një bim që përdoret shumë në vendet tona, si Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe Malizi. Kjo bim me mrekullive është Rigoni. Shkencëtarët kanë zbuluar se Rigoni është antibiotiku natyral më i fort në botë. Po po, e dëgjuat mirë, më i forti në botë. Bile, merreni me mend, vaji i Rigonit është 37 herë më i fuqishëm se çdo antioksidant. Tani do t'ju tregoj një sekret natyror, por mbi të gjitha studimor. Hidhni një lugë Rigon në një kavanoz, shtoni 300 gram ujë të valuar, lereni të pushoj për 15 minuta, dhe më pas shtoni një kokër limoni për ta bërë më të fortë. Ky infuzion është i dobishëm për problemet e frymarrjes, kundër kollës, bronkitit, madje edhe çrregullimeve të sistemit tretës. Kalofshi bukur sonte dhe gëzuar vitin e ri 2024. Shqipe, suksese të gjithëve me gjithë shpirt, kudo që gjendeni. Gëzuar.